Ne kemi plot meta, kemi bërë plot gabime pa diskutim, nuk jemi të rënë nga qielli, por ama e përsëris. Kur vjen puna tek pamja e madhe, është një pamje që flet vetë për ne. Flet vetë raporti me interesin kombëtar, flet vetë raporti me historinë, flet vetë raporti me shoqërinë, flet edhe raporti me botën. Sepse ishte Partia Socialiste dhe është Partia Socialiste në qeveri sot që ja ka ngritur kokën çdo shqiptari kudo ku është dhe që e ka bërë Shqipërinë nga delen e zezë që nuk e përfillte askush një dekadë më parë në një vend që është më afër se kurrë realizimit të një ëndre historike. Socialistët, progresistët, ata të cilët nuk ju bashkuan dhunës, ata të cilët nuk ju bashkuan djegjeve të vendit, ata të cilët nuk ju bashkuan idesë së piramidave, ata të cilët nuk ju bashkuan shkatrimeve dhe të cilët nuk mishëruan asnjëherë një pushtet familjar mbi të tjerët, i bashkon diçka që është Europa në zemër dhe të qenit evropian në mendje. Pikërisht pse ne jemi të tillë, jo vetëm ne nuk e kemi kthyer asnjëherë kusurin atyre të tjerëve, siç thash, me të njëjtat mjete, jo vetëm nuk kemi kërkuar asnjëherë rrugët e hakmarrjes duke shfrytzuar pushtetin, po edhe kemi pranuar sipas nivelit sa më lart, aq më shumë paltën që na ka sjell çdo ditë fortuna që është ngritur kundër nesh. Balt ndaj nesh personalisht, balt ndaj familjes tonë, balt ndaj fëmijëve tanë. Po keni parë ndonjëherë që nga unë edhe tek tjerët me radhë që t'i kthehemi atyre duke përdorur librin e tyre të shtëpisë? Kur? Asnjëherë. Nuk ka lënë gjë pa thënë për familjen time, për njerëzit e mi, për fëmijët e mi, për të vdekurit në shtëpinë time, po kur s'keni dëgjuar as do dëgjoni që unë të flas për familjet e tij dhe të tyre e për të vdekurit e shtëpive të tyre, sepse kjo nuk është europiane, sepse kjo nuk është qytetare, sepse kjo nuk është njerëzore, dhe është në fund fare njerëzillëku që ndan qartë Partinë Socialiste me forcat e tjera politike.